Rinoj, nëse flasim në aspektin profesional të punës, 2025 një vit i suksesshëm, tu e pas parasysh që sigurisht përveç projekteve që i ki, ju ndoshta parim edhe primare e keni të kënduarit live, gjë që ndoshta është edhe për mu vlerësu të këngëtarët. Me të vërtet, në 2025 një nga konë të angazhum, si shtash dhe më eret me punë shumë, me mbromje, muzik live, të në kohën, po këna pas edhe projekte që i kom bo, i kom lansu, ta shkone e fundit edhe një kongë. Po, e kem mbyllë kështu vitin me një projekt. E kena mbyllë, e shpresojmë që vitin 2026 të hapëm prapë me një projekt, po me të vërtet është mirë, gjithë shka të shku. Po, mirë shumë. Flasim pak për juve, se kështu bashkë ball për ball, për me folë për ty edhe për karierën edhe krejt të kam për herë të parë, se zakonisht kemi pas për projekte të reja ose diçka tillë, mirë po thellë gjatë me folësës që kemi folë. Je nga Podujeva, qysh është Podujeva me pjesën e muzikës? Ka këgja artista më duket kështu, veni artistave po ashtu. Unë jem si këtë dveja e lapit. E lapit, mirë. Me të vërtet në Podujev ka artista shumë, këngëtarë shumë, Una me thonë, kena ikona për Podujevës. Kena posë Balin Ismet Bugujevci, një ndër këngëtarët më të mirë në Shqiptari, Afrimi, Nusreti, shumë këngëtarë tjere që në Podujevës. Gjithmonë Podujeva sjell artista dhe jo veçon muzikë, po në çdo zhandër, si në futboll, si në gjithë shka. Edhe unë ndina krenar që jemi Podujevës. Po jeni lokalista kështu, në përgjithësi. Nuk besoj që jena lokalista ashtu, po... Se zakonisht gjithë e lavdojnë, qështu sidomos edhe ka pjesa e sportit. Po, nuk e lavdojnë, është për fuli qka është. Okej. Edhe, kështu, po thëmë, mirë. E koni Podujevës është mirë. është mirë. Kër e ke njësë muzikën, a e ke pas dikan paraprakisht që nështë e ka hapë këtë rrugtimin tonë, ose që e ke pas si shembull nga familja e ngushtë, a e ke pas të trashëgu ma je i pari artist në familje? Jo, nuk e kam trashëgu me për familjes, e kam dhënë tipe i Zotit, falenderit shumë, edhe me punë. E sa u konë sfitu e pas parasysh që je i rinë moshë, dhe sigurisht kur menojmë ja ke njësë dhe gëgja ma i ri, edhe me hi me një treg që është muzika, mu më duket shumë treg i vështirë. është shumë problem, edhe është shumë vështirë. Më këthejve në kohë shumë. Hajde, së shdetë, festë. Edhe i kom botë do vjetë. Me të vërtet, u konë shumë sfide madhe me depërtu muzikë, se konkurenca. Po, gradualisht, mos mu dërzu, edhe artistave të ri ju thë, mos u dërzoni, vazhdoni ëndrat e juve, punoni edhe arrini që aty ku keni dëshirë. Po, a e kom bashkë me grupin që prej fillimit? Me grupin i nga bashku që 4 vite po bohën. Tashe 4 vite. Që 4 vite punojna bashkë. A janë të Podujevës edhe këta? Krejt Podujevës jem. Po që ata jo këkni shoqënije po funksionojshë mirë. Krejt Podujevës jem. Krejt, mirë shumë. Kena punu edhe për para kështë, po si ekip që 4 vite. Po, edhe qysh janë konë këto 4 vite bashkë? Që kam bani me ndështa prej fillimeve dhe nëse krahasoni tash mas 4 viteve, po besoj që përveç personalisht e përmendet si shoqëni, jeni forcu se cilin herë ma shumë edhe profesionalisht, sepse e tha dhe Diedoni është një prej viteve më të sukseshme sa i përket edhe pjesës së këndimit edhe gjithë çka tjetër, propër shkoni tu rritë se cilin herë ma shumë. Absolut. Tu rritë gjithë herë. Na veç me Roma poshtë nuk banë. Po. Po valojnë në mirë, e dilara, mirë, kështu mi farë djemsh. Farë ekipe të mrekullush me tjemë. Po, e keni një energji pozitive, realisht. Mos me posë në Diedonin s'bën heq. Apo, Diedoni është ma i hareshmi. Kështu ma i hareshmi i grupit, ose problematiku, ose që e bën atmosferën, a? Po ngreja Diedoni, kështu unë. Diedon, ti e mojnë kështu gjallë energjina? Po, unë e menoj që i pakon dikush në shoqëni që ashtu nuk kalon bashkallaj lodhjet, ato sfidat, ajo monotonia, edhe pse thuj se na një farnyre që shtojnë një shpreje na bom, kejt njoni me tjetërin, a përdin, kur jenë ato u kënaqë, po pa morë parasysh menoj që edhe kur është pjesa e punës, me konë ma shumë se te, për serioze, kalon në monotoni.